Po, ka rënë, ha? Nuk Si ka rënë, ai ka 2 ditë pa kafe. E griuri ana e mori shpirt. I duhet një dyshe të Në mes të ngrihet prapë. Kolumbisë. Në mes të Kolumbisë. I duhet një dyshe të ngrihet prapë. Me dyshe ikën sa bën live në një muaj. Si Ai me qiqe, me dy qiqe dhe një tre ditë po futet. E i thoni të I ka 45 bërë dhe, 100 ja? sot anë. Jo, 45 i thoni, 45 gjithë. Ai ka ngëtë. Kush e bëj kafe ku? Kush e Qa ekzemplar që është. Sa bëre po e kursim? 80 pompa. Sa Sa bëre? bëre? 45, ë? Sa bëre re? Pesë bëre. Lungo, Po sa 80. Krau Na i burr. fyti sy për sy. o. 45, Qa 80 dhe 45 thonë të tërë ore. 50 pompa. 45 valla. 45 valla, 50 45. pompa. 45 bëre ore, i numëruam ne. O Robi, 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 Robi. 50 o vlla. Robi, respekte Robi. 50 pompa vlla. I numërove 50. 50 pompa e pabesueshme. Ua, po 500. Po i bëre edhe 80 tjera gjobën ta paguaj vetë. 50 pompa o çuna. Paneli u ankua paneli, tha që s'e 50 pompa për zotin, i numërove apo jo? E, o Lungo, 50 pompa. dëgjon ore. Po që kam vajtur në 2-3 live dhe thoni o El Chapo ai Lungos. Qa i Lungos? Po ti je shoku i Lungos më thoni mua. Dëgjon ore. O vlla, Edhe hajde mua, ti vlla. do të kollaj njeri vlla. Po ore. Pompa. I bëj unë vlla për zotin. Ti e be pallate kjo thot 80 pompa. Ore çfarë thua? Ore, Robi. 45 bëre. Hajde edhe jetë parët. Ore, ka që famshëm je ti ore, se na hoqe truri. Ka që famshëm je ti ore, shqiptari më i famshëm je ore. Si vetëm te live të ti, si vetëm te live të të tjera edhe më thon mua ja El Chapo ai i Lungos. Po çuna, Ky s'dëgjon o vlla. Jo, s'do të the përgjigje se dëgjoni. Ore, më gjeni një tiktoker që vetë e bën pompa në mes të Kolumbisë, valla, më gjeni një. Po ore vlla, s'kam parë asnjëherë unë. S'kam Edhe parë pa njeri. shapka. Po pa Edhe shapka, pa shapka, e. E, pesë e mbante veten me thonjtë e parë të këmbës. Se ka 2 muaj pa i prerë. Po ka dash ti ai çik të asfalt ja. Ti ngas. Vetë e mbyll zërin, çfarë bën? o Mario, Valla, ça po bëni alla? po i çka. 50 pompa alla. Po presim pompat e tjera. 45 bëre, 45. E, këtu thonë që Po bëre çapo i 45. sa? Po çapo sa bën ti vlla? Sa mund bësh? Po ku ta di unë, s'kam bërë ndonjëherë. Po marr. Pa, dhe atë si, o dursi ti dhe Lungo jeni Po një. çuna tani droj muhabet, bëj muhabet për jetën. O kushtrim, çka ke bën ndonjë gjë vlla? I çova jam la Lila gol gol e Fiorentina gol gol. Po çuna! Do them një fjalë të urtë të madhe, nga filozof të mëdhenj. Thot një fjalë e urtë që t'i them ka pak. Fol, fol, mos fol për njerëz kur ulesh tavolinë, po fol për ide dhe për gjëra të mëdha. Me pak fjalë çuna, flasim për ide të mëdha dhe jo për njerëz, o çuna. Jo për gjëra Jeta të është e vogla. bukur. Edhe është e Flasim bukur. për ide E të pa mëdha. trafe ata që rinat na kanë rakun të na anë. O Mario Çami, ti thua kush ka qenë filozofët më të mëdhenj të historisë në Itali vlla? Po ka qenë, o masoni ka qenë. Masoni, tani më vinë në mendje masoni mua. Ka qenë venecian. Nga psikologët më të mëdhenj. 80 pompa i forti jam valla. Psikologu më i madh, psikologu më i madh ka qenë kushtrimi. 80 si bën Po ushtrimin e lë Fiorentina, ça? Për zotin, e po e kam bërë gjithmonë. Tani o çuna, unë të e qik që të bëj në i lojë se kam bërë vetëm 2 euro sot. Futi na i loj. Mirë, Do ai, bëj- shëndet të Do gjithëve. bëjmë emision më vonë pa për një gjysmë ore. Futi se. Mirë, mirë. Mirë, do të bëj në ide, Më duket pas na gjunë një Luigi valla. Po, të shkruajmë Luigi tani direkt. Miru pasi me Çapo, faleminderit valla. Ah, të keq. Bëj në i lojë valla se. Ja të marri mesën.